Me ne tani është bashkuar në studio eksperti i lartë i bujqësisë, zoti Ilir Pilku. Përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit. Mirë se erdhët. Shumë kënaqësi të kemi në studio, zoti Pilku. Bujqësia konsiderohet një sektor prioritar, kontribuon në rreth 20% të prodhimit të brendshëm bruto, ajo që merr mbrapsht për llogaritet në 2 apo 2.2%. Ndërkohë, së fundmi ne kemi marrë vesh të gjithë një lajm të mirë, të paktën për sektorin, por edhe zhvillimin rural në tërësi, është miratuar fondi prej 146 milion eurosh konkretisht për bujqësinë si pjesë e projektit IPART 3, pra një instrument për të gjitha shtetet në procesin e paraaderimit në Bashkimin Evropian. I kishim pritshmëritë për një fond të tillë, ishte i paracaktuar? Patjetër që i kishim, sepse tashmë fondet, aksesimi fondeve të Bashkimit Evropian është i pandaluar, pra ne çdo 7 vjeçar hartojmë programin e ri 7 vjeçar për gjitha masat përkatëse. Dhe kuptohet që kemi atë bashkëndimin e punës me DG Agri, Ministrinë e Bujqësisë të Bashkimit Evropian. 146 milion që është fondi 7 vjeçar, është një punë 1 vjeçare që autoriteti menaxhues në Ministrinë e Bujqësisë ka bërë për hartimin e programit. Janë bërë goxha studime të sektorëve, studime sektoriale të disa sektorëve prioritar në bujqësi, ku janë përcaktuar ku do tjetë ajo vëmëndja e fondeve të Bashkimit Evropian, masat, problematikat e tjera, të cilat tashmë kalojnë në Bruxelles për miratime. Pra, fondet tashmë të zhvillimit rural ka një loj bashkërendimi punë me disë Shqipërisë dhe Bruxelles. Kur pritet vinë në vendin tonë, që të kalojnë edhe në kur vendin e Shqipërisë dhe Pilku? Atëherë janë të aksesuar... Pra, kujtë si procedura është, por gjithë si duhet kaloj. Okej, atëherë ato janë të aksesuar në çdo moment. Ne në mars-prill të këtij vitit u miratua programi dhe në moment që miratohet programi, fondet janë të aksesuar. Pra, kjo është rregulli i Bashkimit Evropian. Kuptohet që miratimi i programit 2021-2027 kalon në disa etapa, nuk mund të vendosish ato gjërat të cilat Brukseli nuk i pranon, kuptohet sepse kanë statistikat, kanë të dhënat, kanë çdo gjë që i përket Shqipërisë, kështu që duhet të jesh sa më konciz në ato që ne duhet të kërkojmë. Kuptohet që është një gjë e mirë që janë 146 milion, po është një gjë jo shumë e mirë, sepse jo të 146 milionët mund të aksesohen. Po, aftësit përfitë se në fakt kanë qenë një problem në IPART Like, por duket se përmirësuam me IPART 2. Nuk, okej, është pa tjetër që aftësit përfitë se janë shumë të larta dhe do vazhden të jenë shumë të larta, por skemat e fondeve grant të Bashkimit Evropian kalën në procesin e akreditimit. Pra, ne aktualisht kemi 9 masa, dhe 9 masa përbën 146 milion, dhe ne aktualisht kemi të akredituar vetëm 4 masa, është në proces e si për shumë shpejt dhe do miratohet, dhe masa e 5. Pra, pa u miratuar masa përkatëse, ti nuk mundesh do të aksesosh atë vlerë financiare që i përket asaj masës. Të destinuar posaçërisht për atë masë. Pra, ndaj janë të ndara. Po, çfarë na ka penguar deri tani? Pse nuk po miratohen masat që janë të propozuar edhe të përcaktuara? Do ta dëshironim që gjithë që të miratohen, por është një proces i gjerë, është një proces i gjatë. Pra, kemi të duar ne në hartimin e dosjeve, përcaktimin e standardeve, kritereve? Kërkon një harmonizim të gjithë strukturave të shtetit, të gjithë strukturave të shtetit, në mënyrë që ti të kesh mundësi të aksesosh dhe të akreditosh masën. Për shumë, po ju marë si shembul një infrastruktura rurale. Infrastruktura rurale ka lidhje me njësitë administrative, të cilat kanë të drejtë të aplikojnë, pra aplikojnë do kënë të drejtë të aplikojnë për fondet të cilat janë në shërbim të komunitetit, një çerdhe, një kopësh, një rrugë, ndriçimi i fshatit, të tjera, kanale të ndryshme, me fjalë të gjitha ato masat të cilat janë përfshirë në infrastrukturën rurale. Por të kërkojnë disa rregulla dhe disa kritere që duhet i ketë njësitë administrative. Çfarë autoriteti kanë pushteti lokal njësitë administrative? Kanë autoritet vendimmarrës, pra apo janë thjesht administratorë të caktuar në një zonë të cilët varen nga kryetari bashkisë. Pra kërkojnë shumë rregulla që neve duhet i vendosim
në ligje dhe në rregullore dhe në marrë anuale. Për ta bërë funksionale një masë caktuar. Në mënyrë që ato të binden, gjithmonë kjo është çështje bindjesh, nëse që Bashkimi Evropian të bindet që paratë e taksa paguese evropian përdoren në mënyrën e duhur dhe menaxhohen në mënyrën e duhur. Ashtu siç ne arritëm që të kemi fondet për fermat bujqësore dhe blektorale, që të kemi për punimin e qumshit dhe frutave zarzavate, vaj ullirit dhe bimë medicinale. Pra po të shikosh pak, ne bimë medicinale nuk i kishim të futura, vaj ullirit nuk i kishim të futura në i parë dyshim. Por, në përmjet... Akuakultura gjithashtu e shtuar tek po, treshë. Akuakultura. Pra, ne, por duke ti vepruar, bashkëvepruar, duke i vendosur regullat të cilat janë të përcaktuar dhe janë të mirë harmonizuar, ti krijon besimin Bashkimit Evropian që të ta akreditoj masën. Ndërkohë, për shembull, diversifikimi i fermave dhe zhvillimi të biznesit, është një tjetër masë që është akredituar në i parë dyshin, është së fundmi u akredituar në dy thirrjet e fundit. Dhe thirrjet e fundit, që na ka dhënë mundësinë që agroturizmit marrë të përthithi fondet që janë aq shumë të domosdoshme. Pra, të ndaloj vetëm pak këtu, sepse kryeministri para 2-3 ditësh i bëri thirrje të gjithë shqiptarëve që po përpiqen të kalojnë ilegalisht përmes kanalit të La Manshit, pra të shkojnë në Britani, duke rrezikuar edhe jetën me gomone, që ato para destinojni dhe nga ana tjetër aplikoni edhe tek skemat e i parë ditë për agroturizmin. Në fakt, a është e mundur që të aplikojnë individ që nuk kanë një aktivitet së pari dhe së dyti, a do tjetë i par tre prekshme për fermerët, sepse në rastin e më parëshëm nuk ishta? Kam përshtypjen që ajo mesazhi që kryeministri ka lançuar lidhet me dy aspekte shumë të rëndësishme. E para është ligji që do miratohet për pasurtinë e parave dhe financave të emigrantëve, të cilët mundet të investojnë në Shqipëri duke kaluar një proces. Dhe dyta është pjesa që, pra te pjesë të cilat ata mund të fitojnë grant, mund të aplikojnë për ripardin. Pra, kjo është një harmonizim shumë i mirë i këtive dy elementëve dhe është e mundur, sepse një gjë që është rëndësishme për të thënë është që aplikimet në fondet e ripardit lejojnë startupet. Pra, nuk ka kufizime, limitime në lidhje me një biznes i cili mund tjetë kaq vite, duhet ketë një bilans të qëndrushëm, një bilans pozitive, të tjera, të tjera. Pra, mundesh që ti të regjistrohesh në QKB dhe të marrësh ato licencat e duhura një muaj përpara se thirrje të hapen dhe ti je në rregull dhe mund të përfitosh nga këtë pjesë. Mendoni se janë lehtësuar procedurat e aplikimit dhe të përfitimit fondeve, apo ka një asistencë të shtuar nga ana e autoriteteve, Ministria e Bujqësisë apo AZBR-ja, sepse kërkesat për financim tek thirrja e i parë dyshit, tek të treja thirrjet, ka qenë diku tek 220 milion euro, pavarësisht se kanë fituar, aq sa ishte fondi, 90 milion e pak euro. Si e shikonim te për ju? Lehtësim procedurave apo asistencë dhe shtim të njohurive? Shiko, pyetja është shumë e mirë, sepse lidhet me antarët e parlamentit shqiptar që kanë votuar dhe kanë miratuar ato ligje. Bashkimi Evropian nuk të kërkon dhe nuk të kushtëzon të japi ty ligje të reja, të cilat ajo i ka vetë në funksion. Pra të kërkoj kriteret të cilat Bashkimi Evropian ja kërkon antarëve, vendeve antare. Të kërkon ato ligje të cilat e lidhin biznesin tënd me ligje që ka miratuar Parlamenti Shqiptar. Dhe unë kam thënë shpesher në studio televizive që nëse do një ministër i bujqësisë të bëj një gjë të mirë, ose një kryeministër të bëj një gjë të mirë në lidhje me biznesin bujqësor, në lidhje me përthithjen sa më të shpejt të fondeve të ripardit, është të shfuqizoj një sër ligje që janë bërë gabim dhe të ndërtoj ligje të reja të cilat mos jenë komplekse dhe të jenë sa më të mundshme të produktuar. Prandaj janë 38 dokumenta për të aplikuar tek i pardi. Sepse vetë sistemin ne kemi bërë të tillë. E kemi bërë të ngatruar, e kemi bërë të koklavitur. Ja vështirësojmë jetën vetës. Pa tjetër që ja vështirësojmë vetë. Nuk ne ka vendos ne këtë kriter, 38 dokumentat ne e vendosi Bashkimi Evropian. Absolutisht. E ka vendosur vetë ligjëshmëria shqiptare. Prandaj kjo është një nga gjërat, kjo është një mesazh që
duan par me një sy pak më ndryshe, nuk ka pse një aplikues të trokasit 32 nga të cilët 20 nuk e njohin procedurën. Nuk kryen kryesisht online, merren në procedurat? Jo, të gjitha merren online, janë një sër aplikimesh që nuk janë online, ti duhet të Instituti Monumente, Ministria e Turizmit. Mbi këtë bie përgjegjësia kryesore, zoti Pilku, nëse e marrim në nivel institucionesh, nga cilat prej tyre prisni ndërhyrjen, që të mos kemi aq shumë përplasje aktesh normative, të cilat e bëjnë shumë të vështirë për një shqiptar të aplikojë në skemën i part 3. Shiko, Dafina, unë kam qenë dhe antar i komitetit të IPARD-it dhe nuk është se strukturat që janë në varësi për të afruar dokumentacion për aplikantët nuk janë të informuar. Kuptohet, janë bër takimet të rrezat e rumbullakta, janë vendosur edhe, si të themi, një lloj procesi më të shpejtë për aplikuesët, por kjo mbetet gjithmonë në tryezat dhe në bisedat. Pra, kjo është ajo çështja që unë atë një marrë një shembul, le ta konkretizojmë bisedën me shembul. Po të shikosh, ligjin e leve të ndërtimit, thuet që nga momenti kur ti aplikon, 25 dit duhet të të përgjigjet bashkia me lejen e ndërtimit. Lejet e ndërtimit vazhden të zgjasin nga 9 muaj, vazhden të zgjasin nga 10 muaj. Dhe në atë numërin që ju përmendët, që ka pas kaq milion euro aplikime, kaq numër drejtoreshës së AZB-s. Me kaq numër aplikime, të dini që 30% të atyre janë rrëzuar jo për efektin e qëndrueshmërisë atij biznesit ose efektin e dokumentacionit apo të planit të biznesit. Janë për efektin e lejes së ndërtimit, e cila nuk është akorduar në momentin e caktuar. Pra, Bashkimi Evropian nuk të len nuk ka toleranca për mos menaxhimin e mirë apo administrimin e institucioneve publike. E dorëzove dokumentin brenda kohës, e fitove, nuk e dorëzove, nuk je në rregull. Prit tirin tjetër. Ashtu siç janë edhe dokumenta tjera që janë të miksuar, ne shpeshherë nxjerrim artifici her pas here. Jo, po turizmi duhet të jetë, agroturizmi duhet të ketë këtë, pastaj i shtojmë edhe 40 krevate, pastaj i heqim kaq, i vendosim kaq, dhe gjitha këto pastaj hynë në një lloj ngërçi që ti nuk edhe një derë të dish që dera për ta marrë këtë dokument është ky institucion në këtë vendodhje dhe duhet të dorëzosh këtë. Shpeshherë zyrtarët përkatës bëjnë atë të habiturin kur një aplikant shkon t'i kërkojë një dokument të cilët e ka vendosë dhe i ka thënë një zyrtar tjetër. I ka thënë një zyrtar tjetër. Dhe kjo është një nga çështjet që për mua është jashtëzakonisht e vështirë. Kuptohet që i Albania, më fal Dafina, i Albania ka lecuar shumë dokumentacione, pra nuk është funksional si portal, sepse që nga korriku patjetër, pra për shkak edhe të sulmeve kibernetike që ka pasur. Dëshmitë e penalitetit. Në shumë raste ka qenë jo funksional. Saktë, dëshmitë e penalitetit, vërtetimet e prokurorisë, vërtetimet e gjykatash, kartelat e pasurisë, të gjitha dalin online dhe dalin në kohë shumë të shpejtë dhe shumë efikase. Por kemi edhe një gamë tjetër që kompensojnë këto tjera. Shpeshherë pastaj po të marrim dhe gabimet, kemi numra kadastral, kemi të gabuar mbi vendosje në vite ku biznesi nuk e ka ditur mbi vendosje të cilat ndodhin shpeshherë në kadastra. Pra gjitha këto janë ato problematika. Po leti lejmë me njanë, mendoj unë. Leti të sjellim optimizëm. Sigurisht, janë shumë fonde, janë 126 milion euro dhe do duhet të përthithen. Zoti Pilku, pse konsiderohet si një mundësi e artë për fermerët, të paktën edhe i parë dyshi i tillu serviru lançuar, në fakt fermerët nuk e prekën dot? Shiko Dafina, unë do të thoja, ne kemi bujësi shumë të madhe. Pra kjo është një faktor që jemi duhet ta pranojmë. Kemi gamë të madhe fermash bujësore, kemi interes shumë të madh. Në 126 milion janë para, por nuk janë edhe aq shumë të mjaftueshme. Duke parë se çfarë kërkon sektori, ne duhet jemi shumë të gëzuar
që tek e fundit arritëm të përtitim me 100% i pardyshim. Pra të gjithë fondi prej 94 milion, 71 Bashkimi Evropian dhe 23 të qeverisë shqiptare. Me raport 75 me 25%. Ne arritëm të përtitim me 100%. Dhe kjo është, kjo qeveria duhet ta marri, për mua, qeveria duhet ta marri me një sy, duhet ta shikoj me një vështrim totalisht ndryshe me çfarë ka parë deri tani. Që duke par një interes kaq të madh, bugjetimin që bën vetë në fondet kombëtare për subvencione dhe grante duhet të arrisë dhe më shumë. Me të vërtet, vitin 2022 kemi pas një fond rreth 25 milion euro, për afërsisht 25 milion euro për bujqësinë, po prapë është e pamjaftueshme. Bujqësia kërkon në bazë të një studimi të një nga donatorëve më të mëdhej, që bujqësia jonë të shkojë në nivele të përafta me vendet e tjera. Ne duhet kemi rreth 650-700 milion euro investime. Pra kërkohet edhe subvencione dhe investime. Kërkohet para. Dhe kjo është ajo pjesa. Po megjithatë ti qëndrojmë pak se sa kemi në dispozicion. Sigurisht, aftësitë e fermerëve pra nuk kishin mundësi që të aplikonin dhe të përfitonin nga i part 2, përveç pak rasteve ne kemi publikuar, ju keni asistuar për të pajisur me mekanik bujqësore. Por edhe këto janë sporadike, krahasimisht me shtrirjen e projektit i part 2. Për i part 3, ka ndonjë mas që fermerët mund të aplikojnë edhe të jenë fitues? Okej, le të përgjigjem pyetjes së parë. I parë dyshi nuk e ka arritur atë suksesin e saj kryesisht në blegtori, që konsistonte në ndërtimin e stallave të reja, me mjeteve dhe linjave në stalla, sistemet e mjeljes, sistemet e ruajtjes së qumshit, për arsye të efektit të leje ndërtimi, kryesisht të leje ndërtimi. Ndërkohë që ka pas sukses në mekanikë bujqësore, kam pas rreth, në mos gabojmë, rreth 80 aplikues fitues të mekanikës bujqësore, që është një fond goxha i konsiderueshëm, për arsye sepse edhe brenda një mase, duhet ta kuptojmë, nuk është e mundur, ndahet me kufi për investime të ndryshme. Pra nëse themi neve që po e marrim si shembull i parë treshi. Nëse i parë treshi ka afërsisht 42 milion euro për fermat bujqësore dhe blegtorale, ka një kufi se sa nga këto mund të shkojnë për mekanikë bujqësore, sa nga këto mund të shkojnë për sera, sa nga pra ka një lloj kryesisht në mekanikën bujqësore ka një kufizim. Dhe unë më them që ka qenë mirë. Serat përsëri, serat ka pas një rritje shumë të mirë, ka pas një përparim në serat moderne, me high-tech, ndërkohë që në blegë... Por këtu nuk kanë qenë përfitues fermerët e vegjel? Nuk kanë pas edhe fermerët të vegjel, ka pas edhe fermerët të... Ne ndoshta mund të diskutojmë sot në emision, nuk e di se si e kemi kohën, sepse nuk është çdo gjë që varet nga i parti. Varet se i parti për mua, është 60% e ciklit të suksesshëm të një subjekti që aplikon. 40% është burimi financimit, është sistemi bankar. Sa sistemi bankar i përgjigjet një fermeri i cili ka në dorë një kontratë zyrtare të i partit, që është pallur fitues për një projekt të caktuar dhe të financohet. Dhe ky është një nga problemet më të mëdha. Ngërçi kryesor është se duhet kryet një investimi dhe më pas do të marrësh mbështetjen financiare nga i parti. Dhe kjo, po Lidion, kjo e bën të pamundur për fermerët e vegjël, por edhe ndoshta për këta të rinj që duan të ushtrojnë në sektorin e agroturizmit. Se pastaj dalim në atë ciklin që sistemi bankar, pavarësisht se ka fonde garancie si nga shteti, si nga Bergji, si nga RGCF-ja e të tjera, pra ka rreth 3-4 burime të fondet kolateral, përsëri të cilat fondet janë risk collateral, pra do të themi pak, janë për menaxhimin e riskut të kolateralit, pra banka është e mbrojtur, duke pasur një fond të tillë dhe duhet të bëj procedim të shpejtë, dhe edhe normë interesi më të mirë, Të dyja këto banka, sistemi bankar nuk e fondin e don ta ketë, por të dyja këto nuk i aplikon. Mund të them që jam pak banga, nuk po mos bëjmë atë rolin e
e promocionit. Për te faktit, të cilat e shikojmë pak më ndryshe. Por ne po tregojmë që kjo është, kjo është një kriter që është penalizues për ata të vegjlit, fermerët e vegjlit, por edhe të gjithë të rinjtë e tjerë që nuk kanë një mbështetje. Pra, kryesisht edhe i partre do të shkoj për kompanitë konsoliduara. Shiko, un kam... Nëse nuk bëhet një ndërhyrje tjetër dhe një rregullim. Në këtë pikë, më falni zoti Pilku, në këtë pikë Dafina, Qeveria Shqiptare, Ministri e Bujqësisë është negociata me 6 banka që nëse një fitues shkon me projektin, atëherë automatikisht financohet. E kemi pasur, un kam qenë... Ka qenë si, por ka funksionuar si që kam qenë zëvës drejtues i atit të... Prapi refuzojnë bankat? Un kam qenë zëvës drejtues i atit të projektit, që ka qenë projekt i Berzhit. Kanë qenë 6 banka, kanë qenë institucione mikrofinanciare, po përsëri sistemi bankar paraqet, sepse janë banka komerciale, duhet të ketë edhe një lloj qëllimi i tij shfitimi. Janë private dhe po duhet të ketë edhe nga Banka e Shqipërisë duhet të ketë një lloj presioni në lidhje me këtë. Unë në studion time kam si klient të vegjël femër, ashtu dhe biznese të mëdha të qëndrueshme. Të gjitha natyrat e biznesit hasin problematik me sistemin bankar. Ne duhet kuptojmë një gjë. Mirë, po ne po diskutojmë më shumë për ato më të pamundurit. Jo tashmë këto të konsoliduarat që kanë edhe mundësi për ta kryer investimin edhe pa u drejtuar për financim bankës. Le ta themi deri në fund, Dafina. Një kontratë e i partit ka një kohë zgjatje të caktuar, që nuk mund të shkojmë më shumë se sa një vit. Okej, ti mund të kërkosh një shtyrje për efektet justifikuese, por maksimumi është një vit. Një fermer kontratën e ka 3 deri në 6 muaj. Imagjinoni tash në 3 deri në 6 muaj, banka 6 muaj e vonon me procedura dhe me procedura dhe me procedura, dhe ai nuk i del më kohë. Është te kalim të afatit për ta përmbyllur si investim. Dhe ky është një nga problematet, sepse në radhë parë sistemi bankar ka kapacitete të ulta brënda sistemit bankar për të shqyrtuar rastet agro, dhe se dyti pastaj janë artificiat që kryon vetë nga burokracit brënda bankave, nga burokracit nga kërkesat e shumë të kolateralit. Në një kohë që ti ke një cash kolateral të siguruar, pse kërkon 120-120% kolateral për një subjekt? Ti e ke gja këtë gjysmën e kolateralit të siguruar dhe ke cash kolateral. Pra këtën gjitha ato problematikat të cilat duhet i themi troç, i vështirësojnë jetën... Po, që nga standardi aplikimi 38 kërkesat që duhen thjeshtuar, por ju, bashkë me ekspertët të tjerë, keni adresuar një listë me kërkesa specifike? Shiko... Apo duke qenë edhe në rolin e konsulentit, nuk është të keni një interes direkt që të lehtësohet si proces? Shiko, sa më i komplikuar dhe burokratik, aq më shumë paguajnë. Un kam një sukses rate. Shiko, tash me që më bërë këtë pyetje, un kam një sukses rate 94.8%. Dhe e kam këtë sepse e ndjek biznesin deri në ditën e fundit që merr paratë e grantit. Pra, duke qenë dhe vet bankier, un gjej të gjitha mundësitë që biznesi të marrë kreditin. Po ne duhet mendojmë për 200, 300, 400 të tjerët të cilët vërtiten dhe vërtiten. Pra, ndërkohë që në lidhje me pyetjen e juaj, këto gjitha këto problematika, a janë të identifikuara? Pa tjetër, sepse autoriteti menaxhues brënda Ministrisë Bujqësisë bën vlerësimin e skemave të çdo thirrje, bën monitorimin, dhe monitorimi është i gjerë, nuk është thjesht monitorimi i procesimit të një dosje, por edhe të implementimit të gjithë faktorët të brendshëm dhe të jashtëm, dhe janë të identifikuar. Prandaj ne shpesh ministria, qeveria, donatorët mundohen të vendosin fonde të shtyjnë procesin, po ndërkohë që harrojnë që kur lançohet një projekt ose draftohet një projekt, duhet kemi siguri të plotë që implementuesi, institucioni implementues, është dakordsuar 100% për një proces sa më të mirë të këtyre fondeve. Zotë Pilku, në lidhje me financimin e projekteve, ka një kufi, një tavan, pra sa para financohet i projekt, apo në varësi të... Atë letë ti themi, ti marri masat që i kemi në 126 milionçin, që i kemi të akredituar dhe kush është kufiri minimal dhe maksimal. Në përqindje i financuar. Pa, atëre 21.9 milion euro në 7 vitet, kuptohet një vit ka hikur, por parat janë po aty, në mund t'i përdorim.
janë për masa 1, janë investime në asete fizike, në asete fizike në fermat bujësore dhe blektorale. Kufiri minimal i aplikimit është 10.000 euro dhe maksimalja është 500.000 euro. Pra kushdo fermer që cili donë të ndërtoj një stall, donë të ndërtoj një serë, donë të mbjellë një sipërfaqe me fruta perime nga më të ndryshmet, donë të investojnë në mekanik bujësore, në një linjë, në një magazinim të produkteve të veta, është i lirë të aplikoj nga 10.000 deri në 500.000. Pra, masa një duket e destinuar për këta të vegjlit, për fermerat e vegjël. 500.000 euro nuk mund ta quajmë fermer, sepse është një vlerë. Duke qenë se nis nga 10.000 euro, mund të jenë në këto nivele më të ulta. Është për ta thënë Dafina që nuk kemi aplikime në 30.000, 40.000, 50.000 euro, pavarësisht se deri në 50.000 euro është një aplikim i thjeshtë, pra një plan biznesi i thjeshtë. 50.000 është plan biznesi i detajuar. Nuk ka, sepse vetë 39 dokumenta, sepse si të aplikosh për 10.000 euro, si të aplikosh për 500.000 euro, 30 sa dokumenta ti do t'i plotësosh. Dhe sa përqind e projektit mbështetet në këtë masë? Nga 65 dhe në 70% është grant. Pra 30% imbetet vetë aplikantit? 30% dhe 35% imbetet aplikantit nga burimit e veta. A si mështirësi aplikantët të kjo 30% që e po 35% që për të financuar? Sepse problemin e bankat e diskutuam. Pa tjetër, unë mund të them që asnjë biznes fitues, si nga më i madhi, dhe deri tek fermeri më i vogël, nuk i ka likuiditetin 100% në momentin që ka marrë kontratë. Dhe gjithë i drejtohen kryesisht sistemit bankar, ose në një huadhënje individuale midis njëri tjetër, të njërëve, relativ. Kështu që kjo është ajo pjesë që sistemi bankar është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Unë do t'ju pyes për një masë specifike, masa lider, sepse ndoshta shkojmë në përfundim, nuk ka qenë në i partë ty. Është masa që unë e pëlqej shumë, sepse është një masë që jep një zhvillim shumë komuniteteve të ndryshme, lidhet me kooperimin midis pushtetit lokal dhe komuniteteve rajonale, ka një kriter që duhet të ketë, pra ta themi pak më thjesht, kushdo njësi administrative për interesat e komunitetit të saj. Mund të krijoj një organizatë që quhet LAG, Local Action Group, grupet e ndërveprimit, duke pasur minimalin 5.000 banor, ato mund të ngrejnë në një institucion, mikroinstitucion të tillë, i cili do merret me do paguhet nga i parti, funksionimi i tij, zyrat e tjera paguhet nga i parti, pa tjetër, në mënyrë që ato të marrin zërin e komunitetit, të kërkojnë ato investimet të cilat janë në dobit të komunitetit, dhe mi të gjitha kur hartohet, kjo është rësia që do vinë në vitin 2027, që kur hartohet programi i partit, pra një part 4, është i detyruar autoritetin menaxhues që harton programin e zhvillimit rural, programin e IPART-it, të marri në dëgjes grupet local action group, grupet e ndërveprimit. Po kush duhet të aplikoj? Pra në një farë mënyre do të mbështes financiarisht krijimin, nëse mund t'i quajmë, të parlamenteve rurale lokale? Kjo parlamentet rurale, Dafina, është një lafë shumë e madhë dhe është kryu kjo miti madhë dhe i parlamentet rurale, le t'jemi qik më të thjeshtë. Këshilla njësi. Se shpeshen e i bëjmë të mëdhaja për të treguar se sa të mëdhej njemi neve që i bëjmë. Ju referuat terminologjisë në anglishtë dhe në Shqip nuk në shkon shumë. Kush mund të aplikoj për të kryuar këtë njësi? Atëhere, për të kryuar në ratë parë duhet pushteti lokal, pra njësi administrative, e cila duhet jetë kontribuese, mund jetë kontribuese in kind, me një zyrë në atë ku kanë zyrat e tyre, duhet jetë një, po e themi një board, i cili me një status, i cili miratohet, regjistrohet në gjykatë, regjistrohet në QKB në formën e një OJF-je, dhe kjo është bashkëndimi që duhet ketë boardi që del nga komuniteti lokal, njësi administrative e pushtetit lokal bashk, dhe kjo është një grup ndërveprimi
është një nga gjërat më të mira, Parlamenti Shqiptar ka disa muaj që e ka aprovuar si ligj, pra i ka paraprirë, ja kjo është një gjë pozitive që pavarësisht se nuk është akredituar, ne kemi paraprirë këtij ligjit. Kam filluar tentativat e para, 3-4 tentativat e para. Unë shpresoj shumë që mos jenë krijime thjesht për të marrë disa para të Bashkimit Evropian, po t'jen realisht në shërbim të komunitetit, sepse kanë një rëndësi të jashtëzakonshme. Do merren me studime të ndryshme, do merren me trenime të ndryshme. Pra, atë që ne sot e themi me plot gojë, nuk është e nevojshme, nuk është e mjaftueshme, 12 workshope që AZBR-ja bashkë me autoritetin menaxhues bën në para lançimit të hapjes së thirrjeve si detyrim i Bashkimit Evropian, pra një në çdo qark, nuk është e mjaftueshme. Tashmë duhet ta bëjnë këto grupe ndërveprimi me komunitetet e tyre me shpjegimet e sakta të detajuara deri dhe në hartimet e planeve të biznesit. E sa kohë nuk funksionojnë institucionet, do ta bëjmë dhe ne zoti Pilku në vazhdimsi, do t'i informojmë fermerët për edhe gjitha grupet e tjera të interesit që mund të kenë mundësi për ta aplikuar në IPAR 3. Shumë faleminderit. Ne kemi bërë dhe herë të tjera nëpërmjet emisionit të juaj dhe do vazhdojmë ta bëjmë për gjithë dëgjuesit që kanë interes. Ju falenderojmë.